Përshëndetje nderuar teleshikues të televizionit Channel One, jemi së bashku në këtë emision të Making of për këtë puntat të re, ku do të flasim sot për një film komedi amerikane të vitit 2007 drejtuar nga Spike dhe Josh Gordon i titulluar Blades of Glory. Një film i publikuar në datën 29 mars të vitit 2007 i prodhuar nga MTV Films. Për realizimin e këtij filmi janë dashur plot $61 milion, filmi arkëtoi deri në $118 milion. Muzika që është përdorur në këtë film është Niggas in Paris nga Kanye West dhe Jay-Z. Ndjekim trailerin e filmit. The passion. The power. Welcome to the world of competitive figure skating. You're welcome, Stockholm. Michaels is definitely shaking things up. That was disgusting. That, young man, is how babies are made. Ladies and gentlemen, we have a tie. Sick, you smell like after-shaven taco meat. Yes, I do. How dare you? You are to be stripped of your medals and banned from men's figure skating for the remainder of your lives. Now, two rivals. Michaels. Macaron. I see you got fat. I see you still look like a 15-year-old girl, but not hot. Will join forces. What do you guys have that none of the other teams have? Matching sets of crotch luggage? Exactly. Two men skating together, and in our division, no less? Those two are nothing but a couple of freaks. You know what, dude? Your hand has to be on top. The girls goes on top. Yeah, ergo, chick. Watch my icy hot super slide. It's not gonna matter because you're flat in front like Ken. You're the girl. What? You're my pretty lady, McElroy. Chaz Michaels and Jimmy McElroy are figure skating. Boom! Find the balance. That was his fault. Sweet Jesus. You two are the last pieces of the puzzle. Will Ferrell. John Heder. The first male pair in the history of the sport. How is this going to work? Blades of Glory. So, Coach, I was thinking about the music for our routine. We're gonna skate to one song only. I'm gonna get you drunk off my lady hump, my lovely lady hump. I don't even know what that means. No one knows what it means, but it's provocative. No, it's not. It Gets the people going. Si që njohëm me trailerin e filmit Blades of Glory, ky film bën fjalë për vitin 2002 ku dy patinatorë kundërshtar me njëri tjetrin ju hiqet medalje e arë dhe dënohen të mos marrin pjesë në një konkurs në një kohë të gjatë. Megjithatë, ata e gjejnë mënyrën se si do të lejojnë të kualifikohen si skuadër dyshe. Një film i drejtuar nga Josh Gordon dhe Will Spike, skenarist Jeff Cox dhe Craig Cox, marrin pjesë kast aktorësh të njohur si Will Ferrell, John Heder dhe Will Arnett. Ne tani do të ndjekim intervistat e aktorëve kryesor që marrin pjesë në filmin Blades of Glory dhe rikthehemi sërish në studio. I thought it'd be fun to be in a movie about ice skating and get a chance to do something as physical and as weird, but as fun as ice skating. I never really done it in my life. I did a little bit of roller skating growing up. I'd maybe been on the ice once or twice on skates, so I was like, all right, this would be fun to really get into and try to do that. And then with some like comedy giant like Will Ferrell, you know, working with Ben Stiller too, it's like, all right, I can't say no to that. You don't see a lot of Chazes out there. There's a lot of bump and grind and dirty music. Dirty moves, dirty body movements, just a lot of dirt. And so, yeah, I got to learn more of the classical kind of very graceful arm lifts and chest extensions. Most of our time on the ice was actually spent just trying to learn the basics separate of each other. Because we knew, well, at some point we're going to have to start working together because that's what we do on the ice. So it was actually just a couple weeks before we started shooting the second part
all the skating stuff, it was just for a couple weeks that we actually started working together on the ice. Katie and Jimmy are kind of a funny little couple because, you know, Jimmy is, he's never had a girlfriend. He grew up, you know, as a single kid with his dad, his adoptive dad, who, you know, kind of was like, his life was very much based on like just, it was all sport. It was all ice skating. That's all he knew. You have these two innocent people kind of coming together who are in new territory. Jimmy has no idea what to do, and she doesn't really have any idea what to do. But Jimmy's, you know, he's excited. He's up for trying new things, and she's a little tainted by the world because because Jimmy's always had everything he's wanted. We do not like Chaz and Jimmy because they're always like getting up in our grill about stuff, and we're like, no, you know, we're not like. They're trying to like come into what we do, which is double skating, and we're like, yo, I don't, you know, And so they started doing like two guys together, and we're like, hell no. Jennifer Fisher plays his sister, and she's awesome. She's, you know, she's the one who's kind of squeezed out in the family, and she's kind of not. We don't really let her inside of our family dynamic, and she's kind of on the outside. So, yeah, she's really cool. She's very great actress. Skating has a lot of inherent comedy and drama in it, built in. You have these really colorful characters. It's very dramatic, often, you know, a little over the top, can get a little maudlin sometimes. It's nuts, you know, and so I think that America appreciates that. There's a story there to skating that's constantly being told of these great rich characters. Anytime that you can just kind of move it along and get really physical, it's for me anyway. It's a lot of fun. It makes it. It just really feels like you're getting your hands dirty because you are, for real. Well, it's the first time in this film that two guys are ever partners and ever skate together. And Strauss and Fairchild they just want endorsements. They just want attention, and so anytime the attention's not on them, they get really furious. So a lot of this film is them trying to grab the attention back from this kind of headline about these two guys skating together. And frankly, all Will Arnett and I do is we just try to get some attention away from Will Ferrell and John Heder onto us anyway. So it works out perfectly for our characters. Well, Strauss and Fairchild are the world champions. They're a brother-sister team, and they're a crowd favorite. And in this film, they're really the golden children until Michaels and McElroy come in and take some of their thunder, steal some of their buzz. They're like the kind of people that smile on the ice and are really don't smile off the ice. Fairchild is the boss of the two, and she kind of bosses her brother around. She's a real competitor, Fairchild. And Fairchild's all about money. That's what she likes. I play Katie Van Waldenberg, which is Strauss and Fairchild's little sister. I'm also sort of like their lackey. Katie is their, how should I put it? Katie is Strauss and Fairchild's lackey, their assistant / manager / gopher / put upon assistant / everything. Yeah, that's sort of the rundown. Basically, my brother and sister, they want to win the pair's gold. Because I have sort of a romance going with Jimmy, they convinced me to seduce Chaz in an effort to break up their skating team so that they'll win the gold. Well, when I was little, our parents died in a car accident driving me to skating practice, which was absolutely not Katie's fault, but Strauss and Fairchild kind of lured that over her head and guilt her into being their lackey because of it. It was very funny and wanted to be a part of it. Yeah, I just thought it was different enough that I felt that and the role was so interesting that I thought, well, gosh, you know, this would be a lot of fun to do.
the young man that he's attached to is going through some things of his own. So and the coach has some anger management issues that surface in the relationship, and but he's a lot of fun to play. Well, I meet him in jail, and where they've been placed because they've been fighting again, and I offer them the opportunity and give them the chance to think about it, and not to say that they jump to it, but there's really no alternative at that point. I think they both have reached their bottom, so to speak. That age-old story, you're going to be a team, you're going to live as a team, you're going to eat as a team. You are a team, you're no longer a single. Chaz has taken great care to make sure that he's the lone wolf, and Jimmy's got his own thing going, and it's like getting these two guys together is very, very difficult. It seems like there's been a lot of figure skating movies made, and I've been offered to play myself in almost all of them, and I turned every single one of them down. But when you read this script and you see how absurd this story is, and Will Ferrell and John Heder and Will Arnett and Amy Poehler, I mean, Craig T. Nelson, I mean, when you see the cast and how outrageous this is, I couldn't resist it. I had to be a part of it. And to be able to play a version of myself instead of having to be myself is really fun. So what an honor, a thrill to be, in a Will Ferrell movie, and John Heder's a class act. It's been great. Well, a lot of figure skating movies are based on reality. This one doesn't even sniff reality. It is so off the wall and bizarre. Two guys skating together. Hello. It never happened. Not in any competition that I've ever been associated with, and how kind of damaged they are as human beings, and just how silly it all is. Two guys skating professionally together in international and national competition, doing the moves that they do in this, and how it's set up, as kind of good against evil, melodrama. Absolutely. Could it happen? Never. Not in a million years. Not in my lifetime, anyway. I don't see it as an innovative thing, two guys pair skating. I think, I say, finally, we have reached a point of tolerance in this world where we can say it's okay for two men to dance together on frozen water. Why not, America? Bryce, my character, has a mustache. That's about it. He's also a guy that wears shoes like this. I'm not sure what this shoe is made out of, but probably Italian. No big deal. He's the way I see this character is that his father probably owns the production and owns many productions like this, and he's just sort of the he's a yes man to his father, but rules the grublets on and off the ice. Will Ferrell is rock and roll, so it seems like I can't remember him having blonde curly hair. Basically, watching him, but I know he does. He wears leather pants, and I might be going out on a limb saying this, but he wears leather pants as well as some of the greats like Jim Morrison. Will Ferrell as Chaz Michael Michaels is the Lizard King. He can do anything. And they also know how to wear costumes. Anybody who could dress like a peacock and walk around like it was his favorite outfit until other people wanted to try it on. Those are moments that designers wait for. Will Ferrell had to wear a one-piece suit with red crystal, orange crystal flames going up, and a back that was so low that even those of their senior years would use the term risque. And you have these men putting these costumes on and wearing them.
It's always been a dream of mine since I was about 8 to do a movie about male figure skating. I had a rink in our apartment in New York. My parents had a rink made, and ever since then I've just been so connected to the ice, and really my whole career and everything has been about getting to the point where I could have the leverage to get a male figure skating pairs movie made. I mean, there's been a few goals in my life. One of them was to fall in love and get married. You know, check that off. Have children, check that off. Make a movie about a male figure skating pair. Check. Ndërsa tani të nderuar teleshikues do ndjekim një kolazh me prapaskenat më të bukura të filmit Blades of Glory. Jimmy, you okay? What's wrong with you? Sorry. Come on. Take my hand. We can do this. Let's rock this ice. Pass me a biscuit. 5 miles into a boat. Test one, test one.
Jemi pranë në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes, si ftuari i mbrëmjes së sotme është regjizori Nikolin GURAKUQI, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Nikolin, jeni një nga emrat më të mëdhenj të operës dhe baletit, ku keni vënë në sken shumë opera të njohura. Si nisi kontakti i parë me operën? Po, sigurisht që ka nisur shumë herët, po jo në mënyrë profesionale, por në mënyrë familjare të quajmë, sepse babai tim ishte, kur unë isha fëmijë i vogël, ishte regjisor në teatrin e operës dhe baletit, mbaroi studimet në Moskë, edhe me të kthyer u emërua regjisor në opera. Kështu që në ato vitet e para të fëminisë time i kam kaluar me babain, me pantallona të shkurta, atje ke Baçja e operës vjetër, që sot është Akademia e Arteve apo Universiteti i Arteve, siç quhet. Kështu që duhet të them që koha shumë e gjatë është, do të thoja rreth 50 vjet, që kam gjysmë shekulli kontakt me këtë gjini. Një herë në fillim si fëmijë, pastaj si profesion, e cila erdhi më vonë, pastaj në vitet 70. Më pas dhe për djalin tuaj, Enkelin, pasioni juaj dhe... Tani, sigurisht që... është si e trashëguar në një formë. Unë e perceptova operën jo vetëm si një fëmijë, po edhe si një profesionist. Edhe në vitet 70 u futa në Akademinë e Arteve, ndeg në Kantos, por në atë kohë pata fatin që të njoh edhe njeriu me cilën do të kaloja jetën time, e cila më dha 2 fëmijë, të parin Enkelin dhe të dytin Marsidin. Enkeli ka një kujtim shumë të bukur me mua. Kur unë kam mbrojtur diplomën, ai në moshën 1 vjeçare, me karrocë, me maman e vetë, me erdhi në provim diplomë. Kështu që edhe ai e ka patur shumë shpejt kontaktin, bile do të thoja më shpejt se sa unë, që 1 vjeç e ka pas kontaktin me operën si gjini. Flasim pak për mbiemrin GURAKUQI. Tani, mbiemri GURAKUQI ka vendin e vet në historinë e Shqipërisë. Sigurisht ka një përfaqësues të madh, një mystakjelli, por jo nga ato burrat e zamanit që vetëm banin mustaqe, edhe kokën e kishin bosh, por nga ata ideolog, nga ata rilindas t'i quajnë, që e shkrin jetën e tyre për Shqipërinë. Dhe ai është një nga rastet tipike që parat e veta i shpenzoi për të formuar shtetin shqiptar, se ka plot nga ato që pretendojnë sot që kanë formuar shtet, po shumë nga ata kanë vjedh paret e shtetit. Dhe ka një kategori tjetër, t'i quajmë patriotësh, atletarësh, që i shkrin parat e tyre për të formuar shtetin. Dhe këtu hyn ai GURAKUQI i madh. Që nga vitet 90 që ju keni filluar aktivitetin tuaj, keni vënë në sken mbi 40 vepra. Shumë për sa i përket... Për të qenë preciz, tani janë bërë 52 produksione, vënje dhe rivënje. Do me thënë, çfaqjet e fundit që kanë bërë, e çuan në 52 numrin e vënjeve dhe rivënjeve bashkë, pra në total, sepse ka premiera, po ka edhe rivënje. Shumë besoj për. Po nuk janë pak, shumë janë, pa diskutim, sepse janë një jetë, janë 30 dhe sa vjetë. Por ky është zanati që unë bëj, ky është profesioni që unë bëj, ky është, si me thonë, jeta ime artistike, pa cilën nuk do ta kuptoj ekzistencën, sigurisht, sepse bile këto ditë kam shkruajt një poezi që jetën e jetova me art dhe me dashuri. Për të mos ta vazhduar më tej, se
do vi kohë që do botohen në një libër të gjitha, po ky ka qenë pozicioni im, karshi jetës, karshi artit, karshi dashurisë, karshi familjes, edhe nuk mund të ishte tjetër. Disa nga veprat tuaja të cilat mendoni se kanë më shumë peshë? Dua ta shohat listën aty dhe s'mund ta specifikoni? Jo, mund ta specifikoj pa diskutim, sepse unë kam për zemër në fakt shumë çfaqe, se nuk i shoh çfaqet me ftosësi. Nuk i shoh si diplomat, i shoh si një artist. Edhe artistët në përgjithësi, kur pyeten për veprat e tyre që bëjnë, për rolet që luajnë, për çfarë që vënë skenë, thonë nuk i ndajmë. As unë nuk i ndaj, sepse i kam bërë me të njëjtin përkushtim, me të njëjtën dashuri të gjitha çfaqet. Por sigurisht ka çfaqe në çdo periudhë, në çdo artist, në çdo etapë të jetës, ka çfaqe që janë më të mira, ka çfaqe që janë më pak të mira. Sigurisht ato i vlerëson niveli i dashurisë me cilin ti realizon është i njëjtë përkushtimi. Por ka që arrin një sukses më të madh, arrin maja, dhe sigurisht edhe unë kam ato çfaqjet e mia që po për zemër kam disa çfaqe, sidomos megaproduksionet. Megaproduksionet janë çfaqjet më të mëdha të repertorit operistik, siç është Aida, është Turandot, është Ballo me maska, është Traviata, është Madama Butterfly, shumë çfaqe tjera, por për zemër kam edhe dy çfaqe shumë të vogla, por shumë domethënëse, sepse transmetojnë dy emocione shumë të veçanta. E para është La Serva Padrona, Shërbëtorja Zonjë, Pergolezit, që unë e kam realizuar në hallin e operës, aty ku sot bëhen koncerte. Edhe e kam pastaj çuar në turne nëpër Shqipëri. Dhe opera tjetër është Zëri njerëzor, La Voix humaine, e Francis Poulenc, të cilin e kam vënë vite më parë me rastin e festës muzikës, që bëhet çdo vit, organizohet çdo vit nga ambasada franceze, sepse ajo është një vepër franceze, e kulturës operistike franceze. Flasim pak për diplomimin tuaj në Francë, në mos gaboj në 94-ën. Jo, ai ka qenë një specializim që unë kam bërë, se unë jam diplomuar në Shqipëri. Dhe më vonë kthimi. Pastaj shkova me specializim në Francë. Më vonë Gjermani. U ktheva nga Franca, pastaj kam bërë disa hospitime, kam shkuar në Gjermani, kam shkuar në Itali. Disa hospitime të cilët më kam mbledh shumë në jetën time artistike, pa diskutim. Këtë do thëja, sa kanë ndikuar ato? As diskutohet që kanë ndikuar, sepse neve shkonim jashtë, mas viteve 90, shkonim mas një mbyllje të tmerrshme. Dhe të prekje me dorë, arritet më të mëdha të teatrit muzikor, nuk ishte gjë e zakonshme, ishte privilegj, nuk ishin gjithë të fat. Dhe kjo pa diskutim që e ngacmoj të gjithë qenien time artistike, e ngacmoj shumë dhe kam pastaj në vitet 95, 98, 2000, 2005 kam punu me një jetje të jashtëzakonshme dhe nuk rreshje së punuari për të implementuar sa më shpejt ato ide që më kishin ngacmuar prej kohësh. Dhe më pas, ju pedagog në Akademinë e Arteve. Po. Marrëdhënia me nxënësit tuaj, si i shihni të rinjt shqiptarë sot? Tani, eksperjenca ime pedagogjike nuk është e vogël, është 15-16 vjeçare, dhe studentët zënë një vend pa diskutim të veçantë në jetën time artistike, po edhe në zemrën time. I kam kushtuar një rëndësi të jashtëzakonshme punës me ta, dhe kjo më ka bërë që jo pak, po edhe nga ana ime profesionale të marr prej tyre, të marr energji pozitive, por edhe ti mësoj, ti edukoj me një metodologji pune
jo thjesht shkolle, por ti përgatis edhe psikologjikisht që në jetën e sotme artistike nuk mund zëvën një mentalitet me mungesa. Në një produksion operistik nuk ka mungesa, nuk ekziston koncepti mungesës. Po shkojmë mësim, s'po shkojmë mësim. E morë leksionin, se morë leksionin. Një produksion ka disa orë pune fikse, matematike. Ka që orë janë, dhe në këto orë do realizohet këtë. Pra, kjo metodologji pune, sigurisht që nuk implementohet do të për njerë, por i mëson, i edukon një farë mënyre. Kupton, dhe një pjesë të madhe të tyre, unë i kam sot në teatrin e operës, artistë që shumica e tyre janë solistë sot, një pjesë janë koristë, një pjesë janë solistë, një pjesë tjetër janë në karrierë ndërkombëtare. Edhe pa diskutim që për mua është një kënaqësi e jashtëzakonshme tek i shoh që fluturojnë ngado, fluturojnë me zërat më të mirë të këtij profesionalizmi që rritet çdo ditë. Rritet çdo ditë edhe kjo i shton pikët atyre, por mua më shton kënaqësinë që s'kam punuar kot. Por kam punuar, janë frytet e një pune me përkushtim, një pune të vërtetë. Zhanri juaj preferuar? Në çdetin, muzikë. Në muzikë. Po tani, unë do të them një detaj të rinisime, kur kam qenë 17-18 vjeç, në atë kohë në televizionin italian ka qenë një emision që quhej Canzonissima, që prezantohesh nga Raffaele Corrado, disa artistë të mëdhej të televizionit italian. E në atë kohë, gara ka qenë shumë e madhe, shumë e fuqishme midis Massimo Ranierit, Gianni Morandit, Iva Zanikit, Mino Reitanos e tjerë. Ne u rritëm me këto këngë, u rritëm me pathosin e këngëve të tyre viteve, edhe për mua, sigurisht unë bëja tifo për Massimo Ranierin, e kam dashur shumë atë artist, edhe në fakt nuk e kam dashur kot, sepse ai është sot një artist multidimensional. Ai është këngëtar, është aktor, është regjisor, aktor teatri, aktor kinemaje, edhe regjisor. Kështu që do të thoje që ka qenë një leitmotiv i atyre viteve për mua. Krahas interpretimit dhe regjisurës, ju keni bërë dhe skenografinë e disa operave. Po, kam bërë, jo se unë jam skenograf, po fruti i eksperiencës së punës me disa skenograf, me cilët kam darë jetën time artistike, si që janë Gens Shkodrani dhe Taulant Pustina, mësova shumë për i tyre mënyrën e ndërtimit të skenave. Rinë me orë pa fund me debate artistike mbi kreacionin vizual, dhe sigurisht që ata si mjeshtra të skenografisë mësuan dhe të kunë në mënyrë instiktive disa regula, por ato që unë kam bërë janë thjesht një eksperiencë e viteve të punës me këta kolegë të mirë, cilët i kam dhe miqë dhe i përshëndes nga kjo studio. Opera është një zhanër shumë specifik, si regjizori të saj. Çfarë duhet t'jesh? Çfarë duhet t'jesh në radhë parë? Çfarë si duhet ta kuptosh? Tani, të kuptojmë që ky është një diskutim dhe një debat që ka shumë kohë që bëhet. Duhet të kuptojmë që opera është një teatr me muzikë. Nuk është thjesht një teatr i folur, me fjalë artistike, por është i kënduar. Po e kënduara ka dy faktorë brenda saj. Ka fjalën, ka dhe muzikën. Por ama dramaturgjia është e njëjtë. Dramaturgjia është e njëjtë
Dhe të dyja këto duhet të shkrihen tek njëra tjetra. Dhe jo njëra të sundojnë tjetër. Ky është koncepti im, sepse ka koncepte sa të dush, më kupton, por duhet me ditë një gjë që në teatrin e sotëm muzikor, muzika është vepruese, veprimi është muzikor dhe nuk këndohet thjesht me fjalë. Por duke kënduar transmetohet një ngjarje e caktuar me mjetet e veta shprese. Dhe sigurisht në avangard të këtij teatrit sot janë gjermanët, është bota nordike, gjermanët, austriakët, francezët, të cilët e kanë kthyer në magji spektaklin operistik, ku jo vetëm këndohet, po të gjithë aspektet vizuale dhe të dëgjimit monopolizohen në një dorë të fortë i cila i unifikon, sepse artet shpeshherë kolaborojnë me njëra tjetrën, po edhe janë agresive me njëra tjetrën, i tregojnë njëra tjetrës që unë jam i pari, ti je i dyti, ky është i treti. Nuk ka as të parë, as të dytë, as të tretë. Ka shumë komponent që bashkohen në një për të transmetuar një ngjarje. Pastaj ti si shikues apo si dëgjues, shijo këtë duash më shumë. Kjo është në dorën tënde. Po s'mund t'ja heqish të drejtën as një arti që të jetë sekondar brenda kësaj të tërë të madhe, që quhet teatr muzikor. Zoti Nikolin, pas një dhimbje shumë të madhe, ju jeni kthyer me veprën Toskën. Më duket se jeni shprehur se këtë veprë dedikonit djalit tuaj. Sigurisht jam shprehur që ja dedikoj atij, po jo vetëm veprën, dhe jo vetëm Toskën. Gjithë jeta ime këtej mbrapa është një dedikim për të. Më thonë, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, do ta them sa të kem frymë që çfarë do të bëj artistikisht i dedikohet atij. Sepse unë nuk kam gjë tjetër në dorë për ta, nuk është çështja thjesht tek kujtimi. Kupton se kujtimi është një fjalë e përgjithshme. Unë nuk e jetoj mungesën e tij si një kujtim. Mungesën e tij unë e ndjej dhe se ndjej. Edhe e ndjej, dhe kur e ndjej shkruaj, po edhe nuk e ndjej sepse dialogoj çdo ditë me të. Vetëm se prek dhe nuk e shoh, se përqafoj. Po, duhet të them që ekzistenca ime është totalisht në shërbim të ekzistencës së tij. Kështu mund ta përkufizoj sot. Zoti Nikolin, unë të falenderoj shumë që keni qenë i pranishëm në këtë studio për të ndarë këtë bisedë bashkë. Sigurisht që ishte një kënaqësi që isha në studion tuaj, edhe nëse do më lejosh, unë dua t'i përshëndes të gjithë stafin tuaj, edhe juve që më ftuat në studio, po edhe të gjithë dashamirësit dhe miqtë e mi dhe në mënyrë veçantë familjen time, gruan dhe djalin tim Enkelin. Falenderoj zoti GURAKUQI. Nderuar miq, ne do të shkëputim për pak çaste, do të shkojmë në publicitet, qëndroni me ne. Kjo ka qenë gjithçka që kishim përgatitur edhe në këtë puntat të Making of për filmin Blades of Glory, ku u njohëm me trailer, me intervistat dhe me një bisedë shumë të këndshme këtu në studio. Këtu përfundon gjithçka, unë ju uroj një fundjavë sa më të këndshme, bashkë rishihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë, miru takofshëm.